Nuk jeni të shëndosh, vuani nga barku i fryr, ja si ta eliminoni atë. Pas konsumit të një vakti të rënd, njerëzit përballen me fryrjen. Kjo gjendje nuk është as pak e këndshme, por kundrazi, ajo mund të jetë shumë e dhimbshme dhe problematike. Por pse ndodh kjo? Ka shumë arsye pse shumë njerëz nuk janë të njohur me këto rezultate. Shumë mjekë konsiderojnë fryrjen si gaz i bllokuar brenda stomakut, gjendja kjo e lidhur me më së shumti edhe me kequshqyerjen. Ja disa zakone përgjegjëse për pse keni fryrje dhe si t'i shmangni ato. Kapslëku. Rritja e sasive të fibrave në organizëm mund të shpëtojë nga kapslëku. Karbohidratet. Eliminoni alkoolin, sheqerin dhe nisështen nga dieta juaj. Stresi gjithashtu mund të jetë një arsye e fryrjes. Njerëzit e ekspozuar ndaj niveleve të larta të stresit do të përballen me fryrje. Mungesa e ujit gjithashtu mund t'i bëjë që t'jeni më të fryrë. Konsumi i ushqimeve të shpejta mund të shkaktojë probleme me tretjen dhe gjithashtu të nxjisë edhe problemet tuaja të cilat ndiheni akoma dhe më të fryrë.